Horoskopi ditor e shtunë 14 qershor 2025. Dashi, të lindurit të kësaj shenje i pret një fundjavë komplikuar dhe mbushur me lodhi. Do të ndjeni të shqetësuar lidhur me disa projekte të cilat duhet i përfundoni sa më parë. Vështirësi do të ketë edhe në punë dhe familje, ndaj përgatituni që të përballeni me një periudhë as pak të lehtë. Demi, kjo fundjavë do të jetë mjaft e favorshme për ju në sajt e ndikimit të hënës në shenjën tuaj. Nëse jeni vetëm, përgatituni për takime interesante. Fundjava paraqitet mjaft premtuese, ndaj përfitoni. Binjakët, pas një periudhe shumë të ngarkuar me stres, më në fund do të nisni të merrni frym. Nëse jeni përballur me debate në familje apo me partnerin, mos u shqetësoni, pasi çdo gjë do të sistemohet. Këshillohet vetëse që të bëni kujdes me shpenzimet e tepërta. Gaporja, gjatë kësaj fundjave më në fund do të mbusheni me frym pas problemeve profesionale dhe ligjore që keni pasur. Është momenti për të rikarikuar, për të përkushtuar njerëzve tuaj të zemrës dhe të mos bini pre provokimeve. Luani, pas një fillim jave pozitive, do të përballeni me një sër ndryshimesh. Bëni mirë që të dëgjoni të afërmit tuaj dhe t'i mbështesni nëse ju kërkojnë ndihmë. Virgjëresha, pas disa ditëve të ngarkuara me stres, më në fund do të ndiheni më mirë. Nëse mundni, dilni sa më shumë, pasi yjet janë në anën tuaj dhe premtojnë çlodhje. Peshorja, këshillohet që gjatë kësaj shtune të shmangni zënkat me njerëzit tuaj të dashur. Duhet të jeni sa më të durueshëm, pasi situatat e ngarkuara do të kalojnë shumë shpejt. Akrepi, karikohuni me energji këtë fundjavë e meritoni. Pas javëve të vështira që keni kaluar, ka ardhur momenti që të qetësoheni. Sa i takon dashurisë, do të ketë zhvillime premtuese. Shigjetari, ka ardhur momenti për të përballur me disa situata të mbetura pezull. Bëni mirë që të mos i shtyni projektet e reja, pasi është momenti për të vepruar. Britsjapi, hëna do të ketë ndikim mjaft të favorshëm dhe do ju karikojë me energji. Për këtë arsye do të gjeni forcën për të bërë miqësi të reja dhe do të punoni për një projekt të cilin e keni shumë për zemër. Ju pret një fundjavë mjaft e favorshme. Ujori, kjo fundjavë do të jetë mbushur me emocione. Nëse jeni vetëm, ka ardhur momenti që të hidhni hapin e parë ndaj një personi që keni shumë për zemër. Ju pret një periudhë mjaft harmonike. Peshqit, do të keni mundësi që të merrni kënaqësi të mëdha mes fundjavës dhe fillimit të javës që vjen. E shtuna do të mundsoj rikuperim energjish, pasi mëtej ju presin ditë të ngarkuara.